Ju përshëndesim të nderuar televizionistë dhe ju ftojmë në ekranin tuaj në kanalin Saranda Televizion në edicionin informativ të lajmeve. Ditën e djeshme në kuadrin e 75 vjetorit të rënjes heroike të heroit të popullit Vasil Laçi, veterani Myslim Bisha ka zhvilluar një bisedë me nxënësit e klasave të 5-ta dhe të 7-ta të shkollës nëntëvjeçare Adem Sheme në lidhje me aktin heroik të heroit Vasil Laçi. Me rastin e 75 vjetorit të rënjes heroike të heroit popullit Vasil Laçi, veterani dhe birë dëshmori, Zoti Myslim Bisha në kuadrin e njohjes së heronjve të luftës antifashiste nacional shqiptare dhe kontributit të tyre në këtë luftë, ka zhvilluar një bisedë informuese me nxënësit e klasës së 6A dhe nxënësit e klasës së 7C të shkollës nëntëvjeçare Adem Sheme, ku nëpërmjet një informacioni të cilën e lexoi drejtoresha e shkollës zonja Anila Veli, nxënësit u njohën me jetën, vështirësitë dhe kontributin e Vasil Laçit gjatë luftës nacional shqiptare. Informacioni përshkruante gjithë jetën e Vasilit qysh nga fëminia e tij në fshatin Piqeras, njohja dhe marrëdhënia e tij me figura të shquara të luftës deri te akti heroik i të shtënit me pistolet kundër perandorit, si dhe ekzekutimi me varje nga fashistët italianë. Vasil Laçi, biri i Milos dhe i Vitoris, u lind më 19/9/1920 në fshatin Piqeras të rrethit të Sarandës, i cili është 20 km larg Sarandës në rrugën Sarandë-Vlorë. A ju ekzekutuar më datën 27 maj 1921, ora 5:40 e mëngjesit, në burgun e Tiranës, që do të thotë që sot është 25 maj. Pra nda e kardë veteranit bëjmë biseda që deri në datën 27, më rëmë gjitha klasët e shkollës, për të marrë vesh që të arim për djetorin e vërtet të Vasilaç. Për para se sa i kene parë dhe film, për para sa të varë në elitarë, i tha të përgjukues, cila është? Dëshira e fundit, ose fjala e fundit, dhe ai thotë, dua një krehër për të krehur flokët. Nxënësit e kësaj shkolle që mbajnë emrin e një dëshmori tjetër të rrethit, Adem Sheme, e kanë ndjekur me vëmendje informacionin duke drejtuar edhe pyetje. Do të dija vetëm pse kërkoi krerin në fund. E kërkoi krerin në fund sepse ai nuk ishte bërë asnjëherë pishman e thanë që ai kishte tentuar për ta vrarë dhe donte ta vriste sepse urrejte me shpirt italin fashistë dhe pushtimin, dashurën të lirin dhe vendin e vetë, dhe pse e kërkoj krorin, sepse në bushim mundin të gjithve që edhe në vdekin e vendin të bukur, nuk këndroj mendimin, jeni krenar për para vdekje, sepse duam pa funësisht Shqipërin vendin të lirin. Veterani Myslim Bisha falenderoi nxënësit për vëmendjen dhe interesimin e treguar. Ai ftoi ata të jenë pjesëmarrës dhe në aktivitetin që do të zhvillohet ditën e premte, më datën 27, me rastin e 75 vjetorit të rënjes së heroit Vasil Laçi. Shqipëria ka 121 heroi dhe heroina. Heroina janë të popullit 24. Ndë to janë edhe 5 heroina që janë në librin e një veteranit të nderuar Sevo Tarifa, i cili ka shkruar për herojt dëshmor dhe veteranit, 115 libra, kjo është 115. Kush ka dëshirë, ta marrë kështë librin e blerë mba, 2.000 lek ose 2.000 lek të reja të bën libri. Këtu janë 5 herojnë, dua të shtoj që në luftë e ditë botërore, Shqipëria ka 5 herojnë atë varon një takë, bashkimin sovjetit që ishte 350 milion, ka vetër një herojnë. Nuk tua të nënvlerësoj luftin, atër e luftën e ditë botërore, po qa kontributit kemi dhënë në luftën e ditë botërore se janë të artë alatë. Ne e nga kanë ndëshkuar nazistët dhe fashistët me 3 masakrë. Një është masakra e Bregdetit e 23 qeshorit 1924, ku janë masakruar e vrarë 104 vetë. Në Borovë, që është masakra me madhe në vënd, janë masakruar 107 dhe ne zëmëm të ditë në kuptimin e kontributin dhe sakrificarën me 104 vetë të masakruar. Pra, veç kësaj masakra është masakra e Zminetit. E 18 prillit, 1924. Kjo është një nga masakra më të të kveshë, më të njërzore. I kam djekur njërzit brëna.
Brëna në një shtëpi, një kaqe, duke vënë zjarë në hotel. S'ka bërë aty një masakr. Dhe masakra 324 shtatorit 1924, po në komunisht komun në Livadias, në Livadia, ku janë masakruar dime dheta, duke në fshirë dhe di fëmë. Pra, duhet ajtë sa ka mundësi, që ne të njëri me historiku e luftës antifashiste nacionale shqiptare dhe të mërojmë të vlerë. Gjithashtu, ai ju rekomandoi fëmijëve librin Y e Gjaku, një libër që i njeh fëmijët me luftën heroike të popullit shqiptar dhe dëshmorët që ranë për liri. Në kuadër të ditës botërore të diversitetit në shkollën nëndëvjeçare të Alikos është zhvilluar veprimtaria me temën Trego kulturën tënde, mbroje dhe trashëgoje atë. Në kuadër të ditës botërore të diversitetit kulturor në shkollën nëndëvjeçare të Alikos u zhvillua veprimtaria me temë të njohim dhe të përcjellim traditat tona kulturore. Në këtë veprimtari gjithëpërfshirëse merrin pjesë mësues, nxënës, prindër të komunitetit, përgjesi zyrës arsimore Astrid Llanaj, përfaqësues të pushtetit vendor. Valbona Stefani, përgjese shkollës nëndëvjeçare të Alikos, ka falendëruar pjesëmarrësit në veprimtari. Në rastin e ditës së trashëgimisë kulturore, pra të trashëgimisë së traditave, zakoneve të zonës së Livadias Alikos dhe të gjithë zonës të minoritar, shkolla e Alikos ka përgatitur një koncert të vogël për trashëgimin kulturore. Dhe në këtë rast, meqëse jemi të pranishëm tyre, dua të falenderoj të gjithë për pjesëmarrjen tuaj, drejtoren e zyrës arsimore, drejtoreshën së bashku me kolektivin dhe kolektivin e zyrës arsimore. Gjithashtu një falënderim të veçantë dua për pjesëtarët e komunës të bashkisë tonë dhe për prindrit tanë që na kanë dhënë një mbështetje për këtë veprimtari, sepse pa mbështetjen e atyre ne nuk mund ta realizonim dhe këtë veprimtari, qoftë dhe e vogël që mund të jetë. Falenderoj gjithashtu dhe mësuesët e shkollës. Kjo veprimtari kishte si synim evidentimin dhe promovimin e traditave kulturore të zonës Alikos, si pjesë e çmuar e trashëgimisë kulturore, të promovoj lidhjen shpirtërore midis brezave, duke promovuar kështu respektin për vlerat kulturore të traditës së zonës, krenarinë për madhështinë dhe pasurinë e këtyre vlerave, si dhe të sensibilizoj dhe të ndërgjegjësoj të gjithë në detyrimin moral dhe shpirtëror, përgjegjësinë që duhet të ndjejmë për të përcjellë dhe trashëguar vlerat tek brezat, ka thënë drejtoresha e shkollës Violeta Sheu. 21 maj, siç e dini të gjithë, është dita botërore e diversitetit kulturor, ose dita botërore e trashëgimisë kulturore. 21 maj është vendosur si ditë e tillë nga UNESCO-a që në nëntor të 2001-shit. Që nga 2001-shi, pra kjo ditë festohet praktikisht në të gjithë botën. Në këtë ditë festohet dhe i referohet diversitetit kulturor. Diversiteti kulturor ju e dini shumë mirë që është një arritje shumë e madhe dhe është një sidomos për ne shqiptarët është një prioritet i madh që nga të gjithë është vlerësuar. Ky aktivitet ka si qëllim ose si synim evidentimin dhe promovimin e vlerave kulturore të traditave të zonës së Alikos. Të gjithë zonës së Alikos, domethënë gjithë zonës së minoritetit. Gjithashtu, ka si qëllim dhe si synim evidentimin dhe promovimin e asaj lidhje shpirtërore që kanë brezat e rinj, të dy brezat domethënë. Gjithashtu promovohet respekti që duhet të kenë brezat e rinj për vlerat e traditave kulturore. Siç e dini, zona e Alikos ka vlera të çmuara të traditave kulturore. Ne sot do t'i vlerësojmë ato dhe do t'i çmojmë ato. Gjithashtu, dua që të jemi të gjithë të qartë dhe të ndërgjegjësohemi të gjithë dhe të sensibilizohemi të gjithë brezi jonë që të përcjellim këto vlera, këto tradita të kulturës si gjë e çmuar e trashëgimisë kulturore, të përcjellim pra këto tek brezat e ardhshëm. Kjo është dhe detyra jonë, qëllimi ynë. Pra ky të merret dhe si mesazh për të gjithë ne.
Një program i shkurtër me poezi, interpretime, valle popullore të zonës ishte pjesë e larmishmërisë së programit të përgatitur. Përgjithësi i zyrës së arsimore, zoti Astrit Lanaj, ndërsa ka vlerësuar se rezultetin e punës mësuesve dhe të nxënësve, ka vlerësuar njëkohësisht dhe pjesëmarrjen aktive të prindërve të komunitetit, kjo në kuadër të shkollave komunitare. Sot është një ditë e veçantë që nxënësit e shkollës Salikos bën një veprimtari artistike ku treguan me të vërtetë diversitetin e kulturave, në veçanti për këtë zonë, për këtë tregë, që këta si që ka njës tradita, do t'i qojnë bututje për t'i dhe një jetë këngës, valës, veshjes, çdo gjë që i përket minoritetit. Unë në veçanti në emër zyrës arsimore, përgëzoj të gjithë nxënësit të cilët kishin një përgatitje serioze, bashkë me mësuesit e tyre, dhe këta e treguan edhe në recitime, edhe në skeqe dhe veçanta, edhe në këngë dhe në valle. Kjo të regon që edhe i shkolle vogër, si që shkolle e Ligos, kur e merë seriosisht dhe përgatit e ashtu si që duhet, me të vërtet, koncerti që i plot. Rëndësi ka që fëmijët ishi të përgatitur dhe me të vërtet reflektuan kulturë dhe reflektuan kulturën e zonës tyre. Pjesë e aktivitetit ishte dhe paraqitje e gatimeve tradicionale të zonës realizuar nga vetë prindrit dhe mësuesit e shkollës. Veprimtaria ka vijuar madje me demonstrimin e veshjeve popullore të zonës, prezantimin e punimeve artistike të dorës dhe objekteve të tjera të zonës të ruajtur me kujdes nga familjarët dhe të ofruara për ekspozitën si pjesë përbërëse e veprimtarisë. Me nisjen e sezonit turistik, Drejtoria Rajonale e Kulturës në Vlorë ka njoftuar agjensitë turistike në lidhje me tarifat e vendosura për vizitat që do të kryen në monumentet e kulturës në bashkitë e jugut dhe konkretisht në bashkinë e Sarandës, Finiqit, Delvinës dhe Konisporit. Me nisjen e sezonit turistiko-kulturor 2016 në Sarandë, Delvinë dhe Finiq, Drejtoria Rajonale e Kulturës në Vlorë ka njoftuar agjencitë turistike se cilët janë monumentet ku hyet me biletë dhe ato ku nuk nevojitet bileta. Ajo bën të ditur se me bileta mund të hyet në manastirin e Shën Kollit, Mesopotam të Delvinës, ku çmimi do të jetë 100 lekë, në manastirin e 40 shintorëve Sarandë, po me çmim 100 lekë, në parkun arkeologjik të Finiqit, Bashkia Finiq, me çmim 200 lekë, ndërsa për grupe turistike jepet edhe faturë tatimore. Hyrje pa bilet do tjetë në këto monumente: Bazilika Sinagogë në Sarandë, Kalaja Trekëndore dhe Kalaja Katërkëndore në Vivar Sarandë, Diaporti në Sarandë, Manastiri Demës në Sarandë, Manastiri Kakomes Sarandë, Manastiri Krozës Sarandë, Manastiri Kameno Delvin, Kalaja e Mahalës Sarandë, Xhamia e Gjina Leksi Delvin, Kompleksi i Gjemahalës Delvin, Kalaja Delvinës Delvin, Quke Ajonit Sarandë. Ambasada holandeze akredituar në vendin tonë ka zhvilluar një aktivitet intensiv promovues në fshatin Qeparo. Një tjetër partner strategjik i zhvillimit dhe promovimit të imarës europiane është edhe ambasada e Holandës në Shqipëri. Para pak javësh kjo ambasadë ka zhvilluar një aktivitet intensiv promovimin në Qeparo, ku paraqiten disa ide inovatore për ndryshimin e klimës së të bërit biznes nëpërmjet turizmit dhe resurseve të prodhimit. Në kuadrin e një kalendari sportiv, është zhvilluar një ndeshje basketbolli midis më të mirëve të klasave të dyta dhe të treta të shkollës së mesme Hasan Tasini në Sarandë. Në kuadrin e një kalendari sportiv të planifikuar për ndeshjet e basketbollit në muajin prill, klasa e 2B në ndeshjen me të tretën e në shkollën e mesme Hasan Tasini fitoi kampionatin. Ditën e djeshme organizatorët sollën në fushën e basketbollit nxënësit më të mirë të viteve të dyta, të cilët u ndeshën me nxënësit e viteve të treta. Ndeshja ishte e fortë dhe interesante në përballjen e më të mirëve. Ndeshja është gjykuar me kompetencë profesionale nga gjyqtari Costa Zaro. Në lidhje me këtë ndeshje, mësuesi i edukimit fizik zoti Edmond Vasi është shprehur se sporti është prioritet për këta nxënës të cilët e ushtrojnë vazhdimisht. Ky aktivitet që u zhvillua sot, që një aktivitet më shumë midis vitit të dytë dhe vitit të tretë me lojtarët më të mirë të shkollës. Në këtë aktivitet u dallua Ari Bello, u dallua Dimitër Pipuli, Sulo dhe Gjosasi. Vetë nxënësit shpalosën cilësitë e tyre tekniko-taktike, u treguan
dhe njëherë se sporti për zësit e shkollës është në plan të parë. Dhe duan këtë venë në të ardhmen, duan të japin cilësit më të mira në këtë sport. Në muaj të ardhëm mund të zhvillojmë edhe aktivitetet e tjera me shkollat që kemi planifikuar. Dhe në fund të vitit. Një kostizm do falenderoj dhe gjyhtarin Kosa Zano që nga bërë një alimpirit prefesht. Deri në fund të vitit, si pas planifikimit të bërë, do të zhvillohen edhe ndeshjet e tjera basketbolit. Në videolajmin e sotëm do të shihni një shpikje të re. Është fjala për krijimin e një autobusi në Kinë, i cili do të qarkullojë në rrugë duke ecur mbi makina. Në videolajmin e sotëm do të shihni se si dizenjusit e Transit L8 bus në Kinë kanë publikuar një model të fundit të autobusit. Ky autobus do të përshkojë rrugën sipër makinave të tjera. Mjeteri do të ketë kapacitetin për të mbajtur 1200 pasagjerë. Inxhinierët thonë se pasagjerët do të ulen shumë lart të rrugës, ndërsa automjetet e tjera do të kalojnë poshtë hapësirës së mjetit. Testet e para të autobusit janë planifikuar të realizohen në gjysmën e dytë të këtij viti. Nderuar teleshikues, ndoj që të edicionin informativ të ditës së sotme, ne ju falenderojmë për vëmendjen, miru pafshim në edicionin e radhës.